Në 9 muajt e këtij viti në rajonin e sektorit të punëve të brendshme në Tetovë janë evidentuar dhe zbardhur gjithsej 197 vepra penale. Mosveprim sipas rregullave shëndetësore gjatë epidemisë. Tetovë 111 dhe Gostivar 86 të dënueshme sipas nenit 206 të kodit penal, për të cilat parashikohet gjop ose burgim deri në 1 vit. Gjithashtu në këtë periudhë janë regjistruar 35 vepra penale në Tetovë, transmetimi së mungjes ngjitse, për të cilat sipas nenit 205 të kodit penal, me të cilin parashifet gjop ose burgim deri në 3 vite burg. Këto vepra penale janë rrumbullaksuar me 230 kallëzime penale, 145 Tetovë dhe Gostivar 85, ndaj 305 autorëve, Tetovë 211 dhe Gostivar 97. Në periudhën në fjalë për mos respektim të masës së qeverisë, gjithësisht vendimit për parandalimin e përhapjes së COVID-19 me mbrojtje të detyrueshme të fytyrës, janë përgatitur gjithsej 13.289 parashtresa, Tetovë 7.733 dhe Gostivar 5.556.